Le të bashkohemi të gjithë dhe t'i kthejmë këta njerëz në shtëpi. Ky është mesazhi që përcjell Fondacioni Njerëz të Humbur, ku edhe nëpërmjet emisionit me të njëjtin emër, presidentja e tij dhe drejtuesja e emisionit Aida Shtino kërkon bashkëpunimin e të gjithë shqiptarëve për të ndihmuar familjet që kanë humbur kontaktet me të afërmit e tyre. Do janë regjistruar mbi 2600 të humbur vetëm nga Shqipëria. Nga këta janë ndarë në rreth 54% janë meshkuj, fem, vajza të humbura dhe fëmi të humbur, të rëmbyer. Fakti që për këta persona, deri në këtë moment, nuk ka pas një institucion i cili të merret seriozisht me punën e tyre, na ka bërë që ne me njëherë të ndërtojmë pikërisht të Fondacion Kombëtar Njerëz të Humbur. Shumë qytetarë janë solidarizuar me këtë fondacion në kërkim të së vërtetës, disa për i të cilve janë familjar që kanë gjetur të afërmit e tyre nëpërmjet emisionit Njerëz të Humbur. Po ashtu, në këtë mision fisnik, Fondacioni mbështetet nga disa shoqata kosovare si dhe presidentja e Fondacionit Fëmijët Shqiptar Liri Berisha. Unë si fondacion, pa dyshim që duke qenë se pothuajse shkojmë në të njëjtën linjë, ne tek fëmijët, ju tek njerëzit që vuajnë, do jemi gjithmonë pranë dhe do jemi mbështetje, ashtu sikurse dhe ju ndjejmë mbështetje juve në fondacionin tim. Përballë kësaj mbështetjeje të gjerë të ofruar nga shoqata të ndryshme, Fondacioni Njerëz të Humbur bashkëpunon edhe me Komitetin Ndërkombëtar të Personave të Humbur, Missing People në Angli, Greqi dhe me shumë vullnetarë që ndihmojnë në gjetjen e të humburve.